Unë nuk kam dyshim që kryeministri Ulbir Shqipëris, zotëri Edi Rama, beson që propozimi i ti, i draft statutit është i mirë, dhe duke qenë kështu, atëherë krejt çfar unë propozoj, është që kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare, t'ja prezentoj presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, më së largu në takimin e radhës të Ballkanit të hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bernus. Pra, pa dyshim që kryeministri Rama beson që kjo është një model i duhur, model i mirë, atëherë do të duhej që këtë t'ja bënte si propozim presidentit të Serbisë për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bernus, aq më tepër që neni 8.1 e Kushtetutës Republikës Shqipërisë thot që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufijve të saj. Pra propozimi im është që duke besuar në atë që beson kryeministri Edi Rama që modeli i tij është i mirë dhe i duhur, në vend se ti propozohet për serbët në Kosovë në Parisin Berlin, t'ja propozoj Beogradit për shqiptarët në Serbi.